Përshëndetje nxënës. Temat që do të punojmë sot në orën e abetares janë punim përsëritës për 6 shkronjat e treta. Deri tani kemi mësuar një pjesë të shkronjave të alfabetit të gjuhës shqipe. Sa shkronja ka alfabeti i gjuhës shqipe? Alfabeti i gjuhës sonë ka 36 shkronja. Në sa grupe i ndanim ne shkronjat? Shkronjat i kemi ndarë në dy grupe. Grupi i zanoreve dhe grupi i bashktingëlloreve. Sa zanore ka gjuha shqipe? Gjuha shqipe ka 7 zanore. Çfarë janë shkronjat e tjera? Shkronjat e tjera janë bashktingëllore. Mësuesja ka paraqitur para jush alfabetin e gjuhës shqipe me 36 shkronjat që fillojnë nga shkronja A deri në shkronjën Zh. Me ngjyrë të gjelbër, mësuesja ka shënuar shkronjat që i kemi mësuar më parë. Me ngjyrë të kuqe, kemi shënuar 6 shkronjat e grupit që kemi tani, të grupit të tretë. I lexojmë së bashku të gjitha shkronjat që kemi mësuar deri tani. A, B, E, Ë, F, H, I, K, L, M, N, O, P, R, S, Sh, T, U. Lexoj me kujdes vetëm shkronjat e grupit të tretë. Cilat janë ato? Të gjashta. B, F, H, S, Sh, T. Kur i lexuam, çfarë vumrek e tingujt që shqiptuam ne? Ishin tinguj me zë të lartë apo tinguj me zë të ulët? Ishin tinguj me zë të ulët. Atëherë, si quhen shkronjat që janë tinguj me zë të ulët? Janë bashkëtingëlloret. E thatë përgjigjen po, sepse këtë e kemi përsëritur shumë herë dhe besoj që e keni të ngulitur në mendje tuaja. Grupi i tretë i shkronjave është i përbër nga 6 bashkëtingëllore. Në fund të tabelës, mësuesja ka shënuar zanoret e gjuhës shqipe dhe bashkëtingëlloret e gjuhës shqipe. Lexojmë së bashku vetëm zanoret. A, E, Ë, I, O, U, Y. Në grupin e bashkëtingëlloreve, mësuesja ka nënvizuar me vitë kuqe të 6 bashkëtingëlloret e grupit të tretë. Lexojmë vetëm ato. B, F, H, S, Sh, T. Tani, pasi ne i përsëritëm këto shkronja të mësuara së fundmi, bashkë me pjesën tjetër të shkronjave të mësuara më parë, le të shohim në veprimtari të ndryshme përdorimin e këtyre 6 bashktingëlloreve. Shikojmë me kujdes figurat. Ato janë të bukura, me ngjyra tërheqëse dhe të njohura për ne. Ndalemi në figurën e parë. Emërtojeni atë. E emërtuam? Çfarë është ajo? E lexojmë fjalën poshtë. Balona. Fjala balona. Me çfarë shkronje fillon? Fjala balona fillon me shkronjën B, e cila ishte një nga shkronjat e grupit të tretë që kemi mësuar deri tani. Fjalën balona ne do ta ndajmë në rrokje. Për ta ndarë fjalën në rrokje ne kemi mësuar që të shohim zanoret e fjalës. Fjala ka aq rrokje sa ka zanore. Sa zanore ka fjala jonë? I gjetët ato, i lexojmë së bashku me mësuesen. A, O, A. Fjala balona ka 3 zanore, atëherë ajo është e ndarë në 3 rrokje. Rrokja mbaron atje ku mbaron zanorja. Rrokja e parë, B. Rrokja e dytë, L. Rrokja e tretë, N. B, L, N. Kalojmë në figurën e dytë. Emërtojeni atë. E emërtuam? Lexojmë fjalën e shënuar poshtë. Fjala e shënuar poshtë figurës është flamuri dhe pikërisht flamuri ynë kombëtar. Me çfarë shkronje fillon fjala flamuri? Fjala flamuri fillon me shkronjën F. Një nga bashktingëllorit e grupit të tretë të shkronjave që ne po përsëritim sot. E ndajmë në rrokje fjalën flamuri. Shohim zanoret që ndodhen në trupin e saj.
i zbuluat, ato janë A, U, I. Atëherë fjala flamuri është një fjalë me tri rrokje. Cila është rrokja e parë? Fla, aty ku mbaron zanoria e parë, A. Rrokja e dytë, Mu, aty ku mbaron zanoria e dytë, U. Ri, aty ku mbaron zanoria e tretë, Ri. Fjala flamuri ka tri rrokje. Fla, Mu, Ri. Kalojmë në figurën e radhës. Emërtoje atë. Lexojmë fjalën që ndodhet poshtë figurës. Hëna. Hëna është një trup qiellor. Me çfarë shkronjë fillon fjala hëna? Fjala hëna fillon me shkronjën H. Me bashktingëlloren që ndodhet brenda grupit të tretë të shkronjave. E ndajmë në rrokje fjalën hënë. Shohim zanoret dhe bëjmë darjen e saj. E ndajmë fjalën. Po, ajo ka dy rrokje, sepse ka dy zanore, ë, a. Ku mbaron zanoria, mbaron edhe rrokja. Hë, na. Rrokja e parë, hë, rrokja e dytë, na. Fjala hëna ka dy rrokje. Kalojmë në figurën e radhës. Emërtojmë figurën, lexojmë fjalën poshtë saj, shpata. Me çfarë shkronje fillon fjala shpata? Fjala shpata fillon me shkronjën sh. Edhe kjo është një nga bashktingëllorët e grupit të tretë të shkronjave. Ndaj me rrokje fjalën shpata. Shohim zanoret. Ato janë a. Atëherë fjala shpata është fjalë dy rrokshe. Mësuesja ja u ka dhënë modelin gati të plotësuar. Shpa, rrokja e parë, ta, rrokja e dytë. E ka dhënë mësuesja rrokjen e parë shpa të plotësuar dhe rrokjen e dytë ta për të ndalur paksa te kjo rrokje. Sikurse do ta shohim edhe më tej në shembuj të tjerë, duke kujtuar njohuritë që kemi marrë ne për rrokjen. Shpa është një rrokje e sforcuar. Quhet rrokje e sforcuar sepse ka një grup bashktingëlloresh të një pasnjëshme në trup. Sh, p, a. Rrokja e parë shpa është rrokje e sforcuar dhe rrokja e dytë ta është një rrokje e drejtë, një rrokje e hapur. Kalojmë në figurën tjetër. E emërtojmë atë. Stop. Kur lexojmë fjalën brenda stop, më njëherë mendja na shkon tek një mësim që kemi mësuar për shenjat rrugore. Stop. Lexojmë fjalën që ndodhet poshtë saj. Stop. E ndajmë atë në rrokje. Sa rrokje ka? Aq rrokje sa ka zanore. Cila është zanoria që ndodhet në trupin e saj? Është zanoria Atëherë fjala stop, pas ka vetëm një zanore dhe është fjalë një rrokshe. Stop, shkruhet e gjitha si një rrokje e vetme. Kjo fjalë është një rrokëshe. Rrokja që ajo ka është një rrokje e sforcuar dhe e mbyllur. E sforcuar se ka një grup bashktingëllorësh që ndodhen njëra pas tjetrës, st, dhe përfundon me bashktingëlloren p. Me çfarë shkronje fillon fjala stop? Fjala stop fillon me shkronjën s, një nga shkronjat e grupit që kemi mësuar deri tani. Kalojmë në fjalën e fundit. Emërtoje figurën, lexoje atë. Po, e lexuam topi. Me çfarë shkronje fillon fjala topi? Fjala topi fillon me shkronjën t, që ndodhet në fillim të fjalës. Sa rrokje ka fjala topi? I gjetëm, cilat na vinë ndim për këtë? Na vinë zanoret O, I. Fjala topi ka dy rrokje, sepse ka dy zanore. To, pi. Kështu, në fjalët e secilës figur që ne kemi paraqitur, gjetëm përdorimin e gjasht shkronjave të grupit të tret. Dhe ato ishin b, f, sh, s, t. Ju lutem, formoni nga një fjali të bukur me secilën prej figurave.
I menduat? I formuat? Besoj se po. Fjalori juaj është pasuruar dhe secili ka menduar fjali nga më të ndryshmet. Kaloj më te. Pasi zbuluam në fjalët e figurave që kishim dhënë shkronjat, përsëri do të punoj me ato në këto re që ka vendosur mësuesja. Brenda secilës prej këtyre reve, ndodhet njëra nga shkronjat që ne kemi punuar së fundmi në grupin e tretë të shkronjave. Dhe është pikërisht shkronja F. Në ren e parë, dhe unë e kam shënuar me të kuqe, shkronja S në ren e dytë, shkronja Sh në ren e tretë, shkronja T në ren e katërt, shkronja H në ren e pestë dhe shkronja B në ren e gjashtë. Pikërisht 6 re, aq sa është dhe grupi i tretë i shkronjave, prej 6 shkronjash. Me këtë shkronjë në fillim dhe me të tjera që ndodhen brenda res, ne do të zbulojmë fjalë. Do të formojmë fjalët që ndodhen brenda tyre. Shikojeni me vëmendje ato dhe po t'i bashkojmë si duhet, do të nxjerrim një fjalë që të kenë kuptim. Zbulojmë fjalën e parë, duke u nisur nga shkronja F. Brenda ndodhet fjala fusha, fusha. E lexojmë shpejt. Fusha fillon me shkronjën f. Kalojmë në shembullin e dytë. Kemi disa shkronja brenda, por ne do të fillojmë gjithmonë me shkronjën s. Unë ju këshilloj ose të ndiqni drejtimin e akrepave të orës, ose lëvizni në të kundër të akrepave të orës, dhe kjo do t'ju ndihmoj për ta formuar fjallën. E zbuluat atë? Besoj se po. Po të ndjekim këtë drejtim, si pas akrepave të orës, kemi sp-or-t-i, sporti. Fjalla që u formuar ishte sporti. Fillon me shkronjën s. Vazhdojmë me shembullin e tretë. Është i lehtë sepse ka vetëm tre shkronja. Do të fillojmë nga shkronja sh. Çfar fjalë formohet? Sh, i, u, shiu. E lexojmë shpejt. Shiu, fjala e fshehur brenda që fillon me bashkëngjitorin sh, shiu. Shkronja sh ndodhet në fillim. Kalojmë tek reja tjetër. Edhe këtu kemi një grup shkronjash, ku shkronja jon e grupit të tretë është shkronja t. Fillojmë tek shkronjat me të kuqe, ndiqni ose drejtimin e akrepave të orës, ose drejtimin e kundër të akrepave të orës, dhe të zbulojmë fjallën që fshihet brenda. E zbuluam t, e, t, a, teta, ishte fjalla e fshehur brenda. Fjalla teta ka në trupin e saj dy shkronjat, një në fillim dhe një në mes. Kalojmë në rastin tjetër. Shikojni me vëmendje shkronja dhe nisuni nga shkronja e kuqe, shkronja H. E zbuluan fjallën? Fjalla që formohet është H, A, R, K, U. Çfarë formohet? Harku. Fjalla harku fillon me shkronjën H. Dhe në fund, do të zbulojmë një fjallë e cila fillon me shkronjën B. Ndihni udhëzimin e mësueses ose në drejtim të akrepave të orës ose në të kundër të lëvizjes së tyre e formoni fjallën që ndodhet brenda kësaj reje. E zbuluam. Vazhdojmë mësuesen. B, L, E, T, A. Bleta. Fjalla e fshehur është fjalla bleta. Me shkronjat ne formuam fjallë. Këto fjallë janë shoqëruar me figurat përkatëse. Çdo fjalë brenda etiketës në rreshtin e fundit ka figurën e vetë që e përfaqëson atë. Por kujdes, fjala nuk është në të njëjtin drejtim me figurën. Lexojmë fjalën e parë. Fusha. Fjala e dytë, sporti. Fjala e tretë, shiu. Fjala e katërt, teta. Fjala e pestë, harku. Dhe fjala e fundit, bleta. Çfarë do të bëjmë ne? Ne do të lidhim fjalën me figurën. Një shembull ua ka dhënë mësuesja. Fjalën sporti, mësuesja e ka lidhur me figurën që i përgjigjet kësaj fjale. Kjo është figura. Pse?
Në këtë figurë janë dhënë lloje të ndryshme sportesh të paraqitura me çfarë? Me mjetin e tyre përkatës. Sporti i futbollit, kë ka këtu si simbol të veten? Topin e futbollit. Sporti i basketbollit, topin e basketbollit. Sporti i tenisit, raketën dhe topat e tenisit. Këtu kemi një palë atlete. Na shkon mendja më njëherë tek sportistët që përdorin atletet, por dhe tek një lloj sporti i veçantë, atletika, e kështu me radhë. Sporti është i shoqëruar me figurën e vet. Lidhjet e tjera mësuesja nuk i ka bërë, po ju leju të vini në punë të menduarit dhe t'i lidhni ato. I lidhët? Besoj se po. Fusha, me cilën nga figura do të lidhet? Me figurën e fundit, sepse është një sipërfaqe toke e mbjellë. Shiu, me cilën nga figura do të lidhet? Do të lidhet me figurën e parafundit, na orienton dhe na ndihmon kush? Çadra dhe pikat e shiut që po bien mbi të. Teta, na shkon më një herë mendja tek figura që pasqyron numrin 8. Harku, figura që e përfaqëson atë, ja tek është harku së bashku me shigjetën. Dhe e fundit fare ishte fjala bleta. Tek bleta punëtore të cilën e kemi të vendosur në fillim. Bashkë me mësuesen, ne punuam me shkronjat e grupit të parë. I përsëritëm ato tek alfabeti ynë, njëra pas tjetrës, punuam me to edhe tek grupi i fjalëve të fshehura në re, dhe këto fjalë i lidhëm me figurat. Pas shkronjave, arrim në një fazë më të lartë, tek rrokja. Pse? Sepse kemi thënë, kur shkronjat bashkohen me njëra tjetrën dhe njëra prej tyre të jetë pa tjetër zanore, formojnë rrokje. Rrokje pa zanore nuk ka. Rrokjet janë të ndryshme. Atëherë le të shohim bashkë me mësuesen rrokjet të cilat ne i ndeshim gjatë punës sonë, si në të lexuar, ashtu edhe në të shkruar. Në fillim kemi paraqitur rrokje të drejta dhe rrokje të hapura. Kush quhen rrokje të drejta ose ndryshe rrokje të hapura? Rrokje të drejta apo të hapura quhen ato rrokje që kanë një bashktingëllore dhe një zanore. Le t'i shohim në tabelën tonë. Në rreshtin e parë mësuesja ka shënuar zanoret që kemi mësuar deri tani. A, I, E, E, U, O. Në shtyllën e parë mësuesja ka shënuar tre nga bashktingëlloret që kemi punuar në grupin e tretë. B, T. Po të bashkojmë një bashktingëllore plus një zanore, formohet një rrokje e drejtë. Dhe i themi rrokje e hapur, quhet e hapur, se mbaron me zanore, tingulli zgjatet, ba. Është e hapur, vazhdon tingulli të shqiptohet dhe të nxirret. B plus A, ba. B plus I, bi. Dy shembujt e parë i ka punuar mësuesja. Çfarë rrokësh të tjera formohen me zanoret e dhëna? B dhe E, B. B dhe E, B. B dhe U, bu. B dhe O, bo. Ju më pas, në fletore tuaja, do t'i plotësoni dhe prindërit tuaj do t'ua kontrollojnë ato me kujdes. Në rreshtin e tret, kemi bashktingëlloren, e cila kur bashkohet me zanoret më lartë, formon rroket e drejta. Pra, rroket e hapura. Dhe E, he, është modeli që ua ka dhënë mësuesja gati. Dhe E, hë, përsëri dhe këtë model ua ka dhënë mësuesja gati. Modelet e tjera që do të formohen me këtë rroke, ju do t'i gjeni vetë. Plus A, bashkë me mua, ha. Plus I, hi. Plus U, hu. H plus O, ho. Vazhdojmë me bashktingëlloren e tretë, t. Edhe bashktingëlloria t, kur bashkohet me zanoret e mësuara deri tani, A, I, E, E, U, O, formon rroket e hapura, rroket e drejta. Dy shembuj ja u ka dhënë mësuesja. T plus U, tu. T plus O, to. Ju do të formoni rroket e tjera. Punojmë së bashku me mësuesen dhe i shqiptojmë së bashku. T dhe A, ta. T dhe I, ti. T dhe E, te. T dhe E, të. Këto rrokje, ne mund t'i bashkojmë me rrokje të tjera dhe të kryojmë fjalë. Ba, babi.
Bi, biberon. He, hekur. H, hëna. Tu, tuta. To, topi. E shumë fjalë të tjera që mund t'i zbuloni ju. Kalojmë në rastin e dytë. Përveç rrokjeve të drejta dhe të hapura, ne kemi rrokje të anasjellta, ose ndryshe i themi rrokje të mbyllura. Rrokjet e anasjellta formohen nga një zanore e shoqëruar pas me një bashktingëllore. Pra është e kundërta e rastit më sipër. Në rreshtin e parë kemi zanoret a, i, e, ë, u, o, ndërsa në shtyllën e parë, mësuesja ka vendosur tre shkronjat e tjera të grupit të tretë të shkronjave. Lart punuam me bashkëtingëllorin b, t, këtu poshtë po punojmë me bashkëtingëllorët s, sh, edhe f. Thamë që kur bashkonim një zanore me një bashkëtingëllore, formoheshin rrokjet e anasjellta, pra e kundërta e asaj që punuam ne më lart. Ndryshe quhen rrokje të mbyllura sepse tingulli mbyllet shpejt, nuk është i hapur dhe zgjatet më tej. Ishte bashkëtingëllorja e parë. A, ishte zanorja e parë. I bashkojmë së bashku ato dhe formojmë rrokjen e anasjellta. A plus as. Modelin e parë keni gati nga mësuesja. I plus is. Të tjerat i plotësoni ju vetë. Ecim së bashku. E plus es. E plus ës. U plus us. O plus s. Os. Kështu formuam rreshtin e parë me rrokjet e anasjellta. Vazhdojmë me rastin e dytë. Dy modele mësuesja ua ka dhënë gati. Me zanoret dhe bashkëtingëlloren sh, formojmë rrokjet e anasjellta. E plus sh, esh. E plus sh, ësh. Plotësojmë modelet e tjera së bashku. A plus sh, ash. I plus sh, ish. U plus sh, ush, o plus sh, osh. Kalojmë në rreshtin e fundit. Rrokjet e anasjellta do të formojnë nëpërmjet zanoreve dhe bashkëtingëllores f. Dy modele ua ka dhënë mësuesja gati. U plus f, uf. O plus f, of. Me këto, rrokjet e anasjellta mund të formojnë fjalë të ndryshme, të cilat i kanë në trupin e tyre. Për shembull me esh, vesh. Me ësh, është. Me uf, buf. Me of, stof. Me as, pras. E të tjerë. Kalojmë në tabelën e fundit, ku do punojmë me rrokjet e sforcuara. Quhen rrokje të sforcuara sepse në trupin e tyre ato kanë bashkëtingëllore të njëpasnjëshme. Pra nuk kanë vetëm një bashkëtingëllore dhe një zanore, por kanë një grup bashkëtingëllorësh. Le t'i shikojmë me radhë. Rrokjet e sforcuara mësuesja i ka shënuar në shtyllën e parë. I lexojmë ato. Ble. Ka dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, b dhe le. Dhe l, më fal. Rrokja ka dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, h dhe t. Rrokja të ri, ka dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, t dhe ri, t, r. Sto, rrokja sto, ka dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, s, t. Shko, ka dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, sh edhe k. Flu, dy bashkëtingëllore të njëpasnjëshme, f, l. Shikojni me vëmendje, bashkëtingëllorja e parë e përdorur në këto rrokje të sforcuara është pikërisht njëra nga bashkëtingëllorit e grupit të tretë të shkronjave. B, t, s, sh, f. Këto bashkëtingëllore ne i kemi përdorur jo vetëm të rrokjet e drejta dhe të rrokjet e anasjellta, por dhe të rrokjet e sforcuara. Këto rrokje le t'i shohim në fjalën që mund të formohet me to. Ble. Përdoret në fjalën bleta, mësuesja rrokjen e sforcuar ble ua ka shënuar me ngjyrë të kuqe. Hte, krihte, ndodhet në fund të rrokja. Tri, triko, rrokja tri ndodhet në fillim. Sto, stoli, rrokja sto ndodhet në fillim. Shko, shkolla, shko është rrokja e parë. Flu, flutura është rrokja e parë. I përdorëm rrokjet e sforcuara në fjali. Nga rrokjet kalojmë në një
Pas tjetër, ku më lartë akoma, bashkimi i rokjeve me njëra tjetërën formon fjalët. Kalojmë tek fjala. Le të shohim përdorimin e këtyre shkronjave të grupit të tret në fjalë tashmë. Duke bashkuar rokjet me njëra tjetërën, zbulojmë fjalë që e ka në trupin e tyre njërën nga shkronjat që ne kemi studuar së fundmi. Ndalemi në rastin e parë. Sa rokje ka shkruar mësuesja? Janë dy rokje me ngjyrë të zezë. He plus kur. Kur bashkojnë së bashku, çfarë fjale zbuluam? Hekur. He plus kur, baras hekur. Sa rokshe është fjala hekur? Është dy rokshe, sepse u formua nga bashkimi dy rokjeve. Ku ndodhet shkronja H? Ndodhet në fillim. Kalojmë në rastin e dytë. I lexojmë rokjet që ndodhen aty. Sa plus pu plus ni. Sa rokje po mbledhim së bashku? Janë tre. Të cilat kur bashkohen së bashku, formojnë fjalën që ndodhet me ngjyrën e verdhë në të djathën e ekranit. Sa plus pu plus ni baras sapuni. Fjala sapuni është fjalë tri rokshe sepse është formuar nga bashkimi i tri rokjeve dhe ka në fillim shkronjën s. Kalojmë më tej. Lexojmë rokjet me ngjyrë të zezë. Tu plus li plus pa plus ni. Sa rokje kemi gjithsej? Janë katër rokje, të cilat kur bashkohen së bashku na formojnë fjalën tulipani. Është shënuar me ngjyrën e kuqe. Sa rokshe është fjala tulipani? Fjala tulipani është katër rokje. Katër rokshe sepse është formuar nga bashkimi i katër rokjeve. Çfarë shkronje ka në fillim fjala tulipani? Fjala tulipani ka në fillim shkronjën t. Atëherë, ne nga bashkimi i rokjeve arritëm te fjalët dhe kuptuam që fjalët janë disa rokshe. 1, 2, 3, 4 apo më shumë rokëshe. Në rreshtin e dytë kemi një veprimtari tjetër, përsëri po me shkronjat të cilat kemi punuar deri tani. Në këtë rast nuk i kemi gati rokjet për të zbuluar fjalën, por kemi disa rokje dhe mungesat të tyre brenda fjalës. Rokjen që mungon, ne do ta mendojmë për ta zbuluar cila është ajo që të gjejmë fjalën që fshihet. Shembullin e parë mësuesja ka dhënë gati. Kra. Mungon rokja me vijat e nënvizuara poshtë që janë dy, që do thotë duhet të plotësojmë dhe dy shkronja rokja e dhënë duhet të ketë dy shkronja. Mësuesja ka plotësuar sipër me ngjyrën e kuqe për të kuptuar se rokja që mungon është hu dhe formohet fjala krahu. Kra plus hu, krahu. Gjithmonë ne duhet të lexojmë jo me rokje, por një lexim të shpejtë të fjalës krahu. Kalojmë në rastin e dytë. Shohim që këtu duhet të jenë tre rokje. Rokja e parë është dhënë, rokja e mesit mungon, por duhet të jenë një fjalë, një rokje, më falni, e cila ka dy shkronja, dhe rokja e fundit na. Si mendoni ju? Çfarë rokje duhet vendosur aty për të formuar një fjalë? E gjetët? Besoj se po. E themi, rokja që mungon është le, balena. Por dikush thotë, pse unë kam gjetur rokjen? Ha? Lo? Apo jo? Balona. Se mund themi balena, mund themi balona. Të dyja rastet janë të sakta. Edhe fëmija që ka vendosur rokjen le e ka të sakt përgjigjen, edhe fëmija që ka vendosur rokjen lo e ka të sakt përgjigjen. Të dyja rastet pranohen dhe janë të drejta. Vazhdojmë më tej. Shikojmë me kujdes. Kemi rokjen har dhe na mungon një rokje tjetër e cila do të ketë dy shkronja. Zbulojeni cila është ajo. E gjetëm. Besoj se është rokja ta. Har ta, me dy shkronja t dhe a. Dikush mund të thotë, mësuse, aty do të jetë edhe një tjetër rokja dhi. Hardhi, sepse në shtëpinë e ti mund të ketë hardhi rushi. Pranohen të dyja. Edhe shembulli harta, edhe shembulli hardhi, është i plotësuar sakt dhe të dyja janë variantet të sakta, se janë fjalë që kanë kuptim. Kalojmë në rastin tjetër. Zbuloni rokjen që ndodhet në fillim dhe formoj me të fjalën.
E gjetëm një rokje cila në fund ka rokjen si, mund të jetë në fillim rokja, e gjetëm ta, dhe formohet fjala ta si. Fjala e fundit ka rokjen e parë, shpo. Do të gjejmë rokjen e dytë e cila do të ketë brenda tri shkronja. E menduat, e zbuluat, ta thot dhe mësuesja mendimin tim, shporta. Besoj jemi së bashku në të njëjtën përgjigje. Në këto fjalë ne kishim përdorimin e shkronjave të grupit të tretë. Shkronja H, shkronja B, shkronja C tek harta, shkronja S tek fjala tasi dhe shkronja Sh tek fjala shporta. Një mënyrë tjetër e formimit të fjalëve në formën e një loje mund të jetë dhe shembulli që sapo shohim tani. Ju jeni ushtruar dhe në fletë pune dhe në veprimtari të tjera më parë dhe besoj jeni të praktikuar dhe e dini shumë mirë se si do të veprojmë ne në këtë rast. Lexojmë rrokjen në rrethin e parë. K. Lexojmë rrokjen në rrethin e dytë. Bër. Në qoftë se ne i bashkojmë kështu siç janë, a formohet një fjalë me kuptim? K. Bër. Jo. Çfarë do të bëjmë ne? Për të gjetur fjalën që ndodhet brenda këtyre rrokjeve, ne ndjekim drejtimin e shigjetës, shohim kahun e saj. Shigjeta fillon tek rrokja e dytë bar dhe ndjek drejtimin duke shkuar tek rrokja K. Atëherë formohet fjala bar K. E lexojmë dhe e shqiptojmë atë shpejt siç duhet në etiketë bar K. Kjo ishte fjala që u formua nga dy rrokjet. Kalojmë më tej. Përsëri e njëjta procedurë pune, por tashmë me tre rrokje. Në etiketën e parë kemi T, më pas kemi K dhe në fund P. Po t'i bashkojmë së bashku, a formohet një fjalë? T, K, P. Jo, fjala nuk ka kuptim. Ne duhet i renditim në mënyrë të tillë rrokjet që ato të nxjerrin një fjalë me kuptim. Shohim drejtimin e shigjetës dhe ajo u orienton shumë mirë për të zbuluar fjalën që ndodhet në këto tre radhë. E gjetët atë? Besoj se po. Fjala që formohet është paketa dhe në etiketë duhet shkruar fjala paketa. Në shiritin e fjalëve kemi bërë një gabim. Bashkojeni dhe më thoni çfarë gabimi është bërë aty? E zbuluat. Fjalët janë shkruar të ngjitura me njëra tjetrën. Si shkruajnë fjalët? Fjalët shkruhen me hapësirë nga njëra tjetra. Atëherë, le të zbulojmë se çfarë fjalësh janë fshehur në këtë shirit që t'i veçojmë ato nga njëra tjetra. Në ndim ju vinë ngjyrat që janë përdorur. Lexojmë fjalën e parë. Na ndihmon ngjyra e kuqe. Fjala e parë është harabel. Kur mbaron bashtingëlloria L dhe fillon bashtingëlloria B, përfundon fjala e parë. Ju, në fletët tuaja, të punës do të veçoni me një vi. Harabeli është një shpend. Kalojmë tek fjala e dytë. E zbuluam, ju ndihmon ngjyra e zezë. Fjala e dytë është buka. Zanorja A është e fundit e fjalës buka dhe ndahet nga bashtingëlloria C që i takon fjalës pasardhëse. Buka është ushqimi ynë i përditshëm. Kalojmë në fjalën tjetër. Zbuloja atë, ju ndihmon ngjyra e përdorur, ngjyra kafe. E zbuluam, fjala e përdorur aty është traktori. Fjala traktori përfundon tek zanorja I. Zanorja I është zanorja e fundit e fjalës dhe bashtingëlloria M është e fjalës pasardhëse. Traktori është një mjet që përdoret në buqësi për të punuar tokën. Lexojmë fjalën e radhës, ju ndihmon ngjyra e gjelbër. E lexuat është fjala mësues. Fjala mësues përfundon tek shkronja S, e cila është e fundit e shkronjës dhe pas sa i vjen shkronja sh
që i takon fjalës pasardhëse. Mësuesi është ai që na jep dije. Lexojmë fjalën tjetër ju ndihmon ngjyra e verdhë. Fjala tjetër është shok. Fjala shok përfundon ke shkronja k. Pasi pasaj vjen shkronja f që i takon fjalës pasardhëse. Të kesh një shok është fat. Lexojmë fjalën e fundit. Fleta. Fjala fleta është fjala e fundit dhe ne fletën e përdorim shpesh gjatë ditës sonë në punën tonë duke shfletuar fletët e librit, fletët e fletores, duke marrë fletat të ndryshme për të shkruar, vizatuar e të tjerë. Të gjitha këto fjalë kanë në trupin e tyre shkronjat e grupit të tretë. Fjala harabel ka të përdoru shkronjën në fillim, fjala buka shkronjën b në fillim, fjala traktori ka shkronjën t në fillim, fjala mësues ka dys në trupin e saj, një në fillim dhe një në fund, fjala shok ka shkronjën sh në fillim, fjala fleta ka shkronjën f në fillim të saj. Le të shohim përdorimin e këtyre shkronjave të këtij grupi në fjalë të ndryshme. Kur përdoret shkronja e madhe dhe kur përdoret shkronja e vogël? Përdorimi i shkronjës së madhe dhe të vogël të shtypit. Në nën bashkësinë e parë kemi të shënuar disa emra. Le t'i lexojmë ato. Shqipëri është emri i një shteti dhe kush i adheu ton të dashur. Është përdorur shkronja e madhe e shtypit. Berati është emri i një qyteti të veçantë, të bukur, muze në Shqipëri. Është përdorur shkronja b e madhe e shtypit. Funar është një fshat në qytetin e Elbasanit. Fillon me shkronjën f të madhe të shtypit. Holta është një lum i vogël që kalon në qytetin e Gramshit. Fillon me shkronjën f të madhe të shtypit. Teuta, një emër vajze. Fillon me shkronjën të madhe të shtypit, Sokoli, emër djali, fillon me shkronjën të madhe të shtypit. Atëherë, shkronja e madhe e shtypit përdoret tek emrat e përveçëm të shteteve, të qyteteve, të fshatrave, të lumenjve, të njerëzve, të maleve, të fushave, deteve e të tjerë. Gjetëm përdorin të gjitha shkronjat tona të grupit të tretë. Ndërsa në anën tjetër mësuesja ka dhënë përdorimin e shkronjës së vogël të shtypit. Në rastin ton të gjashtë shkronjave tona. Balena, me shkronjën b. Një kafsh uj, harta, mjet mësimor. Torta, ëmbëlsirë, ka dy të në trupin e saj, në fillim edhe në mes. Shishe, një send për të futur lëngje, ka shkronjën sh në fillim dhe në mes. Ski, një lloj sporti, fillo me shkronjën s në fillim. Fusha, si përfaqje toke e mbjell, fillo me shkronjën f. Këto të gjithë quhen emra të përgjithshëm. Atëherë në këtë bashkësi ne kishim vendosur në dy grupe, përdorimin e shkronjës së madhe tek emrat e përveçëm dhe përdorimin e shkronjës së vogël tek emrat e përgjithshëm. Mbërritëm tek fjalia. Lexojmë fjalit. I lexojmë së bashku me mësuesen. Shkronjat ishin larë në shi. Çfarë ju kujton kjo fjali? Ku na shkon mendja? Na shkon mendja me njëherë tek teksti Ankesat e shkronjave. Dhe pikërisht, në atë rast, kur shkronjat dolën për të kërkuar të drejtat e tyre në shesh, duke u larë të tëra në shi. E rikujtuam se ku ishte përdorur fjalia jonë. Lexojmë fjalin e dytë. Trimi po kërkon hirushen. Çfarë ju kujton kjo fjali? Në cilin tekst është përdorur ajo? Kjo fjali është përdorur në tekstin Hirushja. Çfarë ju bën ta kujtoni këtë gjë? Personazhet që ndodhen brenda kësaj fjalie, Trimi dhe Hirushja. Kalojmë tek fjalia e radhës. E lexuat? Artani pa në ekran tetën. Ju vjen në mendje teksti që e ka brenda këtë fjali? Besoj se po. Artani pa në ekran tetën është fjali që i takon tekstit kompjuteri i ri.
dhe pikërisht na ndihmon personazhi Artani dhe veprimi që ai kreu në kompjuter. Vazhdojmë më tej, fjalia e radhës. E lexuam. Fationi ishte ftuar në festën e flamurit. E rikujtojmë? Në cilën pjesë e kemi lexuar këtë fjali? Na çon në pjesën e bukur, festa e flamurit. Edhe personazhi Fationi, edhe grupi i fjalëve Festa e Flamurit, na çon më njëherë në atë pjesë aq të bukur dhe aq të dashur për ne. Vazhdojmë me fjalinë e radhës. E lexuat? Po kalon makina. Çfarë ju vjen në mendje sa po lexuam këtë fjali? Në cilin tekst kemi punuar ne me të? Në pjesën Respekto semaforin. Vazhdojmë dhe me fjalinë e fundit. E lexuam? E lexojmë së bashku. Bora luan me Barbie balerina. Sa po e lexuam këtë fjali, ne të gjithë na shkoi mendja ku? Tek teksti i bukur Bora me Barbie balerinën. Ishin disa fjali të cilat ne i lexuam dhe rikujtuam nga cilat pjesë ishin shkëputur ato. Pjesët her pas here i rikthehemi dhe i lexojmë sepse ne ushtrohemi për të lexuar më rrjedhshëm. Me fjali duhet të kemi kujdes. Kur lexojmë, duhet të zbatojmë disa rregulla. Cilat janë ato? Në rregullat të shkrimit të fjalisë janë. Fjalia fillon me shkronjë të madhe. Sh, t, a, f, p, b. Janë shkronjat e përdorura në fillim të fjalisë. Në fund të fjalisë vendoset pik, pik pyetje, pik çuditse, sipas llojit të fjalisë. Fjalët shkruhen me hapësirë nga njëra tjetra, pra jo të ngjitura. Bë ritëm në një kontroll të gjitha atyre gjërave që kemi mësuar deri tani. Ku? Shohim me kujdes një tabel që e ka dhënë mësuesja dhe katër rreshta me ngjyra të ndryshme. Lexojmë rreshtin e parë. E lexuat? Bashkë me mësuesen. Babi, hinka, sport, shtata, fruta, tetor. E lexuam? Kalojmë tek rreshti i dytë. Sh e madhe shtypit, h e madhe e dorës, t e vogël e shtypit, s e vogël e shtypit, f e madhe e shtypit, b e vogël e shtypit. Kalojmë në rreshtin e tretë. Hëna hapi librin e abetares. Dhe rreshti i fundit, fla, she, us, to, h, ba. Çfarë kemi tashti? Ne duhet të zbulojmë. Nëse kemi shkronja, kemi rrokje, kemi fjalë, kemi fjali, dhe pse janë të tilla? Në rreshtin e parë, babi, hinka, sport, shtata, fruta, tetor. Çfarë janë këto? E gjetëm? Ato janë fjalë. Në shtyllën ku kemi etiketën fjalë, themi që rreshti i parë është i mbushur me fjalë. Shenja plus na vërteton se në rreshtin e parë ne kemi fjalë. Pse janë fjalë? Japim përgjigjen. Një tingull ose një grup tingujsh që kanë një kuptim quhet fjalë. Vazhdojmë më tej. Në rreshtin e dytë, çfarë kemi ne? Në rreshtin e dytë ne kemi sh, t, s, çfarë? Shkronja. Pse quhen shkronja? Shkronja është një shenjë, është një simbol i përdorimit të një tingulli. Një tingull i caktuar ka simbolin, ka shenjën e vet. Atë rreshti i dytë, shenja plus është vendosur tek fjala shkronja. Se rreshti i dytë është i mbushur me shkronja. Kalojmë në rreshtin e tretë. Hëna hapi librin e abetares. Çfarë është e gjitha kjo? Kjo është një fjali. Atë rreshti i tretë është i përbër nga një fjali. Pse? Një ose më shumë fjalë të lidhura me njëra tjetrën, duke shprehur një mendim të plot quhen fjali. E dham të argumentin për rreshtin e tretë. Kalojmë tek rreshti i katërt. Fla, she, us, to. Çfarë janë këto?
janë shkronja apo janë rokje? Rreshti i katërt ka rokje. Pse quhen rokje? Një zanore, pra një tingull zanore, ose një bashtingëllore plus zanore, apo disa bashtingëllore plus zanore formojnë rokje. Një tingull zanore se grup tingullsh bashtingëllore plus zanore formon rokje. Të gjitha këto që sapo thamë ne, ishin një përsëritje që ne i bëm të gjashtë shkronjave të grupit të tretë. Mësuesja, ju falenderoj që më dëgjuat. Faleminderit dhe punë të mbarë.